jam tip për shembull që kur mpreket di diçka që unë se du, që mpreket pika dop, mu mri menja, gjithmonë se imagjinoj, ke përsysh nuk e ishtë do të nga menja, po ne se talim këtë pjesë, edhe po themi menoja... Pak, këthemi pak edhe të relacioni jo që e keme gjallon. Po pra, qka po menoja fjallën... Qka ka ndonë prej primit fundet? Për ke primi, nga primi fundit, nga filimi, si që pam gjithë aty, televizor, është esenca që ju e pat vetë, do më thosë se kush ka qenë ai që veç më gjujtë, për një fjalë goje që i thash una, se ky tha, jemi bo gjithë një prime, kur ka arë, jemi qekeni, ku dihën se qa tha, si lopë të mija që kam, tha 120 lopë. Edhe unë me Elën ka qenë aty, thash unë, o Elë, thash unë, ky pas ka gjithë të lopë, thash në krasoj me lopë. Nuk i kam thot që banë, që mund të këtë marej, edhe në gjove gjo, Elë, që ti kem thot që banë. Nuk i kam thot që banë, po gjithë se si kjo është keqë kuptu. Edhe i kërkojnë djesë në rallë parë, në qofë se me vërtek, që ka kjo pjesë, që ajnë pas ka marë mujë natë, pse unë e pas kam thonë të lafë që se kam thonë gjithë se më falë, edhe du të them edhe diçka tjetër, sa për pjesën e Elizabetës, nuk ka lidhe Elizabeta fare këtu, se unë lojën time di të bëj unë si gzim, e nuk du të përfshi Elizabetën, okay. Që thotë, kur është mirë me këte, s'ka lidhje fare, po thjesht me Gjelo, për shemë unë ka ardhë dhe shumë këshu se Gjelo, ka fitoj një respekt kur fleti jashtë, për shemë nga unë e për publiku në për këto, fitoj një respekt që unë i hapa një derë, si me thënë, me mjoft, që personi jam, po nga kjo respekt që unë e hapa, Gjelo përfitoj qik më shumë se gjduat, bon të gjeste më shumë se gjduat, që që keni panë për klipe, unë prap nuk ja veja, nga kupto, nuk ja veja aty se gja për respekt, se është moshe male, e funja funit, si konkurent pëlqente, si tip që është, edhe për pjesën që më ka ofenduat, tje që ka thënë, s'ka lek, për shemull, për shku në Shqipni, nuk është fare se s'kam lek, se lek që zotit kam, edhe kam vla, edhe motra, i në mesaj të i qoj, mi si edhe lek të edhe po spata, është mënyra funit, qofë se do me përdor një diçka, me këte që tha për shumë fjale që thotë ose i diçka, prapë unë e falenderoj shumë se është mendimi i ti, jo që do gjo mendimi e ti mund tjetë ashtu si që kjo e mendon, po. Si që është edhe imi për shumë mendimi im, si që edhe i për shumë nuk është, Mi vjen shumë keq për shemu për pjesën që unë them dy fjalë për shemu Gjelo gjithmonë në vërzohet, edhe këtë javë si që keni pa unë me Gjelo nuk flasim. Pra, raportet e ju ja jo shkëput krejtësish prej primit fundit, ku edhe ka përmend. Prej primit fundit, okay. Për arsye se unë kam dashë për shemu, jam bo 2-3 herë gati me shku me i kërku falje, edhe me i thonë në falë, edhe me bo shumë shok të mirë, po në herë jam edhe tërheqë se them, sa do falje t'i kërkojë o Ardisa, është kam frikë Ardisa se do të i kaloj prapë, se unë kam frikë se më mirë i themi në herë, më mirë me mos falë, se sa të flasësh për shemull edhe të ndodhin të njëjtat situata, se kam frikën këtë Gjelo që mund ndodhin, se unë me thonë një fjalë për shemull, Gjelo nërvëzohet, si që patë vetë në klip, nuk është se muve këtu për shemull, si publiku, si gjithë për shemull, unë kanë marrë si zhurmus që është e thotë Bardhi, unë zhurmusi nuk e kam Ardis, po thjeshtë zërin, është vetë me veti që unë nuk e ndryshoj dotë, e kam vetë zërin e lartë shu edhe, kur mundohen për shemull, kur e shikoj që njoni nuk në gjonë, unë ja them pak me tolë, tonin e lartë zërit për arsye se du të që të nëgjoj e se atë që të thash, kjo ka qenë ajo pjesë a ime që flasë i diqka me zotë lartë. Këtë pjesë gëzem duash me regullu, besoj e dinë edhe vetë që mos me të shkaktu të loash në të ardhman.